Përshëndetje, po fillojmë edhe për sot lëndon e dituris. Tema është përcjelsit dhe izolatorët. Rezultatet e të nëzënit. Shpjegon kuptimin e fjallëve përcjeles dhe izolatorë. Dalon përcjelsit dhe izolatorët në përmjet eksperimenteve me qarkun elektrit. Tregon 2-3 përdorime të materialeve përcjelse dhe izolatore. Klasifikon lëndë si pas vetisë përcjeles shmëris. Mjetët që do të përdorim... Sot janë qark elektrik, materiale plastike, metalike e të tjerë. Radhën e kaluar në folëm për qarkun elektrik. Po që qarku elektrik? Pra qarku elektrik ishte rruga që ndjek elektriciteti kur qarku lonë. Mjërë po që elektriciteti të vi pra deri të qarku, deri të klampa, duhet pa tjetër që të dyja telat e ti të jenë të lidhura me të. Dhe këto e bënd të mundur qelësit. Në që se ne nuk, nuk do të kishim qelësin, aty po do të vendosim disa objektet të tjera, disa materialet të tjera, atëherë do të shikonim se disa prej tyre bënin që lampat të ndize dhe disa jo. Për shumë, në që se ne do të vendosim këtu, në telin lidhës të lampës, pra do të vendosim një uh, material Metalik, për shumë një kapsi nga ato të fletave, të letrave. Do të shikonim që lampa do të ndizej, po të vendosnim një vizore plastike. Do të shikonim që lampa nuk ndizet, po të vendosnim një gomë. Edhe në këtë rast lampa nuk do të ndizej. Në qëfë do të vendosnim majen e një lapsi, lapsi plumbi, pra majen e ti, do të shikonim që lampa do të ndizej me shumë vështërsi, do të ishte shumë e dobut, pra elektriciteti që do të vinte në llam do të ishte shumë i dobët, por do të ndizej me shumë vështirësi. Ndërsa nëse do të vendosnim pjesën e drurit pra të lapsit, do të shikojmë që llampa nuk do të ndizet. Në qovë se ne do t'i bonim gjithë këto eksperimente, pra do të, do të shikonim që disa materiale e për cjelin uh, elektricitetin, me disa materiale pra lampa do të ndizet, dhe me disa të tjera jo. Kjo të regon që materialet janë për cjeles, disa quen përcjelës dhe disa izolatorë. Po që për për janë përcjelësit dhe izolatorët? Atëherë, përcjelësit janë lëndë të cilat e përcjelën rrymën elektrike. Ato janë metalet, lëngjet, gazet. Ato mund të jenë të fort ose të dobët. Të fort janë për përshëmull trupi njeriut, metalet e të tjerë, ndërsa të dobët janë lëngjet, gazet. Izolatorët janë materiale që nuk e përcjellin rrymën elektrike, siç janë qelqi, goma, plastika, kartoni, letra e të tjerë. Ktu në figurë kemi të paraqitur disa përcjellës dhe disa izolatorë. Po ta shikojmë, kemi materiale metalike, kemi një varse metalike argjendi, kemi kapse letrash, kemi një set lugësh pirujsh, kemi dhe një palë gërshor. Uh, Dërsa nga ana tjetër kemi të paraqitur izolatorët, kemi materiale izolatore pra është qelqi, është goma, është vizorja plastike, lapsi, kartoni, gotat plastike. Këto janë materiale që nuk e përcjellin rrymën elektrike. Në këtë diagram veni, unë kam paraqitur materialet që e përcjellin elektrizitetin, që nuk e përcjellin dhe që e përcjellin me vështërësia të. Atëherë, disa nga materialet për cilë se janë kapse letrave, gërshërë, trupi njëriju të të tjerë. Disa materiale që nuk e përcjellin elektricitetin janë goma, shishja e qelqit, lapsi druri e të tjerë. Ndërsa materialet që e përcjellin me vështirësi elektricitetin janë karboni dhe shkopi i lakur. Përse shërbejnë izolatorët dhe ku i gjejmë ato në jetën e përditshme? Izolatorët janë vetë nga fjala izolim, do të thotë që e izolojnë pra një material i cili e përcjell rrymën elektrike. Ktu kemi të paraqitur figurën e disa telave bakri, të cilat janë të veshura me material plastik. Kto janë të veshura në këtë mënyrë për arsye që të mos rrezikojnë jetën e njerëzve pra që punojnë me to. gjithashtu të gjithë pajiset që ne kemi në shpi, pajiset që punojnë pra pajiset elektrike që punojnë me priza, i kemi të gjithë me uh, kabull elektrik, si që shikoni, por janë të parezikshme pasi janë të veshura me materiale plastike, pra pikërisht janë të veshura me izolator, ndërsa pjesa e brëndshme e këtyre, është pikërisht janë uh, fije tela bakri, që bëjnë të mundur kalimin e rrymës elektrike nga pajisja e deri tek priza. Mirpo që ne vetë jemi më të kujdes shumë që ne të jemi pra më të mbrojtur duhet të zbatojmë disa regula. Nuk duhet të përdorim pra pajisjet elektrike pa praninë të rriturve. Mos prekni telat e zhveshura nga izolatorët. Mos futni në përpriz objekte që e përsjedhe në rrymon elektrike dhe mos prekni prizat me duar të lanë.